Në Lajme dhe të tjera do të ndiqni. Shfaqjen të vendosur në protestën e tyre shoferët e linjave të transportit në Gjirokaster, ata i tërheqin vëmendjen ministrisë të zbatojë draftin e saj. Instituti për Demokraci, Media dhe Kulturë ka organizuar një vizitë studimore në vendet e kujtesës, ndalesa e radhës ishte kalaja e qytetit të Gurt. Ndryshimet e her pashershme të motit po shkaktojnë probleme shëndetësore, kategoritë më të prekura janë fëmijët dhe të moshuarit. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Përshëndetje shikues të televizionit Kanal 7, jeni duke ndjekur edicionin informativ. Shfaqjen të vendosur në protestën e tyre shoferët e linjave të transportit në Gjirokaster. Ata i tërheqin vëmendjen ministrisë të zbatojë draftin e saj. Nëse zbatohet drafti i datës 30/5/2016 i qeverisë, ne do të japim fund protestës, në të kundër do të kalojmë në grevë urie. Kështu janë shprehur në ditën e 5 të protestës përfaqësuesit e linjave të transportit urban në Gjirokaster për televizionin Channel 7. Sipas tyre, pika që kërkojnë të zbatohen janë heqja e mjeteve të palicencuara që operojnë në këtë qark, si dhe heqja e linjave urbane Dropull Tiranë dhe Libohov Tiranë, të cilat sipas tyre kanë fituar licencë në mënyrë korruptive. Më tej, përfaqësuesit e dy shoqërive shtojnë se protesta do të vijojë derisa zëri i tyre të dëgjohet prej Ministrisë së Transportit. Në të kundërt do të kalohet deri në grevurie pa afat. Jemi futur në këtë grevë për dy probleme. Problemi i parë është mjetet e palicencuara që operojnë në qarkun që ne jemi të licencuar, dhe problemi i dytë është duam të zbatohet drafti i gjinastos që ka kaluar dhe në parlament në datën 30/5/2016. Neve këto dy gjëra kërkojmë që jemi bashkangjitur kësaj greve si dy shoqëri partnere. Dhe tani nuk zbatohet drafti i hartuar në parlament? Të lutem, drafti i gjinastos jo su zbatua, por me heqjen e ish ministrit të gjinastos në këtë dikaster erdhi ministri Sokol Dervishi. Dhe njëkohësisht ai po e ndryshoi prapë këtë draft dhe nga 326 linja që ishin, ai bëri 580 e ca linja. Këto 580 e ca linja Sokol Dervishi i bëri në kundërshtim me draftin e ish ministrit të gjinastos. Dhe ne prandaj jemi mbledhur dhe kemi blokuar dhe transportin e udhëtarëve dhe u kërkojmë ndjes qytetarëve të Gjirokasters për këtë anomali që po ndodh, por jemi detyruar gjithsa Ministria e Transportit të marrë parasysh draftin e gjinastos. Dhe po të shikojmë draftin e gjinastos, i kemi zotëri janë të gjitha të protokolluara. Për të shtuar në diçka në atë shta shoku këtu parafol, po dua që nga ana juaj ju si gazetar, në qoftë bëni tamam detyrën tuaj, dua të futeni këtyre shkresave dhe jo të dëgjoni çdo njeri çdo tjetër xhadeve. Urdhë zotëri, futu shkresave. Hapi tëra draftet, në qoftë se gjën linjë Dropull Tiranë, jemi dakord që ne të ikim dhe të punojmë Dropull. Që nga koha e Tuçes edhe deri tani nuk ka linjë Dropull Tiranë. Kjo është dënë me lek nga Gentian Kerri dhe e nore që janë sa atje bashibozukër. Dhe linja Libo po gjete gjëkun linjë në draft që është miratuar në parlamenti shqiptar, Libohov Tiranë, urdhë zotëri shikoj lexoni. Dhe juve keni mundësinë, nuk na pyet njeri, ju faleminderit, çoni zërin ton, u adim për nder. Dhe jo që s'na ndihmon njeri, po grihet kryetari e bashkisë Libohov që ka bërë këtë lëmsh, grihet me lek të qytetarëve Libohovit, vete në Tiranë në ministri dhe interesohet se mos i heqen linjën ati Libohov Tiranë.
do të këtu bëhen çuditëra. Daj, një monani, urdo shikoni këtu po të gjë tropu, që shkruhet, ka vetëm lenjë ushqyese. Dhe të zbatohet ky draft jemi në rregull. Nuk do ta zbatojnë, le të mos ta zbatojnë. Ne këtu jemi. Siç tha shoku, ne jemi mësuar flëm dhe në gurë. Protesta e shoqërive të transportit në qytetin e Gurt ka paralizuar qarkullimin e udhëtarëve, të cilët janë të detyruar të kërkojnë mjete alternative për të shkuar në destinacionin final. Instituti për Demokraci, Media dhe Kultur ka organizuar një vizitë studimore në vendet e kujtesës. Dalesa e radhës ishte kalaja e qytetit të Gurt. Instituti për Demokraci, Media dhe Kultur ka organizuar një vizitë studimore në vendet e kujtesës me të rinj nga e gjithë Shqipëria. Një prej vendeve në agjendën e tyre ishte dhe burgu i Kalas së Gjirokastrës. IDMC organizon në mënyrë të vazhdueshme vizita studimore në vendet e kujtesës me qëllim të ndërgjegjësojë të rinjt për krimet dhe pasojat e diktaturës në Shqipëri. Matilda Karcanaj, koordinatore e programit të IDMC-s, u shpreh se është e rëndësishme që të rinjt të njihen me të shkuarën e vendit për të kuptuar më mirë zhvillimet e sotme politike, si dhe për të projektuar një të ardhme më të mirë. Karcanaj ndali gjithashtu te diktatura në Shqipëri duke thënë se edhe pse ishte një ndër diktaturat më të ashpra në Europën juglindore, tekset e historisë kjo periudhë nuk është trajtuar mjaftueshëm, prandaj dhe të rinjt nuk kanë informacione të thella mbi diktaturën. Vizita në Kalan e Gjirokastrës dhe veçanërisht këtu tek burgun brenda Kala është pjesë e vizitës studimore që IDMC, Instituti për Demokraci, Media dhe Kultur, organizon me finalistët e konkursit 3. Të rinjt kanë qenë pjesë e një turi 4 ditor në Shqipëri, në vendet e kujtesës. Fillimisht ishim te burgu Spaçit në Mirdit, pastaj vizituan vendin e dëshmisë të kujtesës në Shkodër, sot jemi këtu në Gjirokaster dhe të rinjt më pas do vazhdojnë duke vizituar kampin e internimit në Tepelen. Për ne, si IDMC, është mjaft e rëndësishme që ta të rinj të njihen me të shkuarën e vendit, pasi diktatura në Shqipëri ka qenë një ndër diktaturat më të ashpra në Europën juglindore, dhe të rinjt nuk kanë informacione të thella në lidhje me këtë periudhë, duke mos pas informacione të duhura dhe të mjaftueshme për periudhën e shkuar, të rinjt nuk do jenë në gjendje që të kuptojnë çfarë ndodh sot aktualisht në politikën tonë dhe nuk janë në gjendje që të shpresojnë për një të ardhme më të mirë apo të projektojnë të ardhmen e tyre në vendin e tyre. Fakti që të rinjt nuk janë të njohur mjaftueshëm me këtë periudhë në tekstet shkollore, rëndësishme për ne si institucion është që të njohim me këtë periudhë edhe për faktin që këta të njihen se çfarë ka ndodhur dhe në një farë mënyrë ne të respektojmë dhe viktimat e sistemit të kaluar. Të shumtë ishin të rinjt nga të gjitha qytetet e Shqipërisë, si Berati apo Lezhë, që merrnin pjesë në këtë kujtë studimore. Pavarësisht se ishte hera e parë që të rinjt vizitonin këto vende të kujtesës, ata u shprehën shumë të interesuar për të mësuar më tepër për periudhën e diktaturës, e cila na ka prekur në një farë mënyre të gjithëve. Nga shkolla e Beratit të jam publike drita e dijes. Qëllimi i kësaj vizite studimore ishte që ne të rinjt të njiheshim me të vërtetat e fshehta dhe të hidhura të kohës së diktaturës, ku ndoshta shumë familjarë anët, shumë të afërm tanë dhe njerëz të tjerë kanë vuajtur dhe kanë përjetuar disa nga vitet më të tmerrshme të jetës së tyre, dhe në këtë vizitë ne u njohëm me disa histori të tepër të dhimbshme të tyre, duke na treguar fakte se si ata kanë vuajtur dhe se si koha nuk lejonte ata që të shprehin dhe të jetonin në një botë që ata dëshironin dhe madje as të thoshin ndoshta mendimin e tyre apo të bënin diçka ndryshe nga të tjerët. E gjithë kjo ishte fal konkursit të pyet Gjirokaster 3, ku organizatorët e këtij konkursi i dhanë mundësi shumë njerëzve përmes tyre edhe neve që të mund të shpalosnin dhe të mund të krijonin diçka tonën, pra të tregonin origjinalitetin tonë në lidhje me të kaluar. Doja dhe vin nga Lezhë. Ky udhtim ishte një udhtim e vërtet me vlerë, ku IDMC përgatiti për të na treguar në të rinjve se sa rëndësishme ishte vuajtja që kaluan në të kaluarën e komunizmi, ku internimet kishin ndodhur shumë internime të personave të pafajshëm, të cilët detyrohen që të vuanin këtë dënim, por mënyra më e vetme për ta shmangur këtë dhimbje është që t'i kujtojmë, sepse pavarësisht duam kjo është historia e popullit shqiptar dhe mënyra më e vetme për ta ulur dhimbjen është që t'i kujtojmë dhe t'i mbajmë gjallë atë ndërbrezat e tjerë. Dhe doja të falenderoj shumë IDMC-n për këtë udhtim kaq të bukur dhe me vlerë që ne të rinjt përjetuam, duke filluar nga Spaçi në Shkodër, më pas në Gjirokaster, më pas në Tepelen, dhe ishte një udhtim e vërtet me vlerë ku unë falenderoj pafund dhe shpresoj që edhe të rinjt të tjerë të bëhen pjesë.
Atëherë gjë më e bukur te konkursi pyetëgjyshur dhe te ky udhtim ishte fakti që vizituam kaq shumë vende të cilat ndoshta nuk do kishin pasur mundësinë të vizitonin nëse do vinin familjarisht ose në shoqërinë. Dhe diçka që vum re dhe na bëri shumë përshtypje ishte fakti që njerëzit të cilët kishin pasur kontakte drejt për drejt në ngjarjet që ndodhen, nuk kishin asnjë shenjë hakmarrje në sytë e tyre në fakt, por thjesht kërkonin drejtat e veta edhe këtë llojin e vëmendjes që nuk ka ardhur deri më sot. Që shpresoj që sidomos brezi ynë i cili po lidhet me anë të këtyre tureve apo aktiviteteve, të bëjë diçka për zgjidhjen e këtyre njerëzve dhe ne për të njohur historinë më mirë të vendit tonë. Ne jemi një grup nxënësish të ardhur nga qyteti Berazit, kemi bërë pjesë e kujdes studimore nëpërmjet pjesëmarrjes në projektin Pyetëgjyshur 3, përveç faktit se udhtojnë dhe njohin njerëz të rinj, më e rëndësishme është se ato fakte historike që ne kemi mësuar gjatë orës së mësimit, ato libra që ne kemi shkruar apo lundrimi jonë në internet, është më e rëndësishme që vuajtjet që kanë pasur të parët tanë, ose ato gjurmë që ata kanë lënë, është më e rëndësishme që t'i prekim nga afër, të shohim atë realitetin sa do të hidhur, pavarësisht duhet t'i kthehemi të kaluarës, duhet ta kujtojmë të kaluarën, duhet ta mësojmë të kaluarën, sepse nëse do të ndodhi që ne do ta harrojmë atë, do të përsëritet sërish. Kështu që duhet të jemi të kujdesshëm. Për sa i përket stafit, ka qenë një staf i mrekullueshëm, na ka bërë të ndihemi jo sikur kemi 3 ditë që i njohur, por sikur kemi një jetë të tërë, kështu që falënderimet për zë. Në vitin 1945-1955, ish burgu në Kalan e Gjirokastës ka shërbyer për vuajtjet e dënuarve politik, por pas 1955, duke qenë se sistemi komunist vendosi që institucionet e riedukimit t'i ndërtonte pranë minjerave që të burgosurit të shfrytëzoheshin për punë, ai vazhdoi të shërbente si një burg i zakonshëm. Ndërkohë IDMC do të vazhdoi punën për ndërgjegjësimin e të rinjve, për pasojat e krimeve të diktaturës dhe të inkurajojë shkollat të bëjnë vizita studimore në vendet e kujtesës, pjesë e programit të tyre mësimor. Ndryshimet e herpasershme të motit po shkaktojnë probleme shëndetësore. Kategoritë më të prekura janë fëmijët dhe të moshuarit. Sinoptikanët parashikojnë sërish rritje të temperaturave në vend. Ndryshe nga fillimi i javës ku moti u shfaq kapricoz me ulje të ndjeshme të temperaturave, rreshje shiull madje dhe rreshje të bore në zonat malore dhe juglindore të vendit, ditën në vijim parashikohen me motë të kthjellët e deri diku edhe me disa vranësira kalimtare. Por ajo që vlen të theksohet është fakti se ndryshimet e shpeshta klimaterike brenda një intervali të shkurtër kohor nuk përballohen nga trupi i njeriut, duke çuar edhe në praninë e shtuar të infeksioneve virale qarkulluese. Një ndër grup moshat më të rrezikuara prej sëmundjeve virale janë fëmijët, ku më së shumti preken fëmijët e moshës 1 deri në 6 vjeç, moshë e cila përkon me frekuentimin e çerdhes dhe kopshtit. Sipas mjekëve pediatër, në këtë periudhë të vitit në vendin tonë qarkullon një sër virusesh, ku ndër të njohurit është gripi. Shkaku i shpeshtisë më të lartë të virozave gjatë kësaj periudhe ku ndryshimet klimaterike janë të shpeshta, lidhe me faktin se në temperatura të ulta, mbulesa e jashtme e virusit mbështillet me një xhel të trash. Kjo e mbron virusin dhe e bën më lehtësisht të transportueshëm nëpërmjet ajrit nga personi në një tjetër. Në temperatura të ngrohta, xheli mbrojtës shkrihet në një fazë të lëngët, por në këtë fazë të lëngët me sa duket nuk është e mjaftueshme për të mbrojtur virusin kundër elementëve klimaterik, dhe kështu virusi humbet aftësinë e tij për të përhapur nga personi në person. Ajri i ftohtë dhe lagështia e ulët promovojnë transmetimin e virusit të gripit nga një person tek tjetri. Së dyti, në këtë fenomen ndikon teoria e hapësirave të mbyllura. Në periudhën e ftohtë njerëzit kanë tendencën që të qëndrojnë më tepër në hapësira të mbyllura, ku dhe mundësia e transmetimit të virusit është më e lartë. Përqendrohemi në këto momente në zhvillimet më të fundit që vijnë nga rajoni dhe bota. Në qytetin e Zelandës së Resh mbajtur një ceremoni për kujtimore ndër të 50 viktimat sulm terrorist të 15 marsit. Kryeministri i këtij vendi Arkida Ardern formë ceremoni bashkë me Lidhjen Islamike dhe mbijetuar të sulmit. Cat Stevens, këngëtar britanik që është konvertuar në fen islam në vitin 1970, po ashtu këndoi në ceremoni. Mbi 20.000 persona morën pjesë ceremoni zhvilluar në Parkun Hagley, ku kryeministri Ardern tha se Zelanda e Re ka përgjegjësinë për të bërë vendin që ne dëshirojmë. Ne nuk kemi imun nga viruset e urrejtjes apo frikës, ku nuk kemi qenë. Por ne mund të kthejmë në kombin që zbulon shërimin, ka thënë ajo. Çfarë mund të shprehin fjalët për një qytet në zi që ka njohur kaq shumë dhimbje, mendova se nuk do gjej asnjë fjalë për të thënë para jush. Dhe pastaj erdha këtu dhe u prita me një mbështetje të thjeshtë, Salam Aleku, paqja qoftë me ju, tha kryeministri Ardern. Në sulmin e 15 marsit humbën jetën 50 vet pasi një agresion i veçuar supermarketisti bar
sulmoi 2 xhami në Krishterë dhe transmetoi aktin e tij drejt në rrjetin social Facebook. Pasi sulmit, zelandare ndryshoi ligjin për armë duke ndaluar posedimin e të gjitha armëve gjysmë automatike sa ato të përdorura në sulm. Presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës Donald Trump tha të premte se ndoshta do të bisedojë me presidentin rus Vladimir Putin dhe presidentin kinez Xi Jinping rreth krizës në Venezuelë. Ne ndoshta do të flasim në një moment, u tha Trump gazetar pasi shtëpia e bardhë parlamentare e Rusisë dhe vendet e tjera që mbështesin president Nicolas Maduro kundër dërgimit të trupave pajisje ushtarake në Venezuelë. Unë do të flas me shumë njerëz, ndërsa presidenti Putin, ndoshta presidenti i Kinës Xi Jinping, Trump. Rusia dërgoi rreth 100 trupa speciale në Karakas para pak ditësh në një lëvizje që u kritikuar shumë nga Washingtoni. Megjithatë, Moska zyrtare tha se bëhet fjalë për një udhëtim planifikuar më herët. Aktoria dhe aktiviste për mbrojtjen e refugjatëve Angelina Jolie ka bërë thirrje për përfshimin e gram bisedime të paqes për të dhënë fund konfliktit në Afganistan. Gjatë falimin përpara ministra diplomatëve në Kombet e Bashkuara të premten, bisedimet e paqes midis zyrtarëve të SBA-s dhe talibanëve filluan në fund të vitit kaluar. Në Afganistan, mijëra gra kanë ardhur kohët e fundit në publik duke rrezikuar jetën e tyre për kërkuar që drejtat e tyre dhe drejtat e fëmijëve të tyre garantohen bisedimet e paqes, që deri tani nuk kanë lejuar asnjë pjesë të tyre të përfaqësohet, tha Jolie në një takim ministror të paqëruesve të OKB-s. Përgjegjësia e eshtur e Komitetit Ndërkombëtar është alarmante për të thënë më së paku, tha Jolie, një dërguare posaçëm për agjencinë e refugjatëve të UNHCR-s, për të cilën ajo filloi të punojë 18 vite më parë. Nuk mund të ketë paqe apo stabilitet në Afganistan apo kudo tjetër në botë që nuk përfshin trajtimin e drejtave të grave, ndërsa talibanët kanë thënë se në deklaratë zyrtare se mund të marrin konsiderat politikat më liberale ndaj grave. Kryegociatori i tyre ka thënë se kushtetuta e cila mbron të drejtat e grave është një pengesë për paqen, tha të njëjtin inspektori i përgjithshëm i SBA-s për ndërtimin e Afganistanit. Turpat izraelite qelluan dhe plagosën 10 palestinez në kufirin e Gazës të premten, tha zyrtarët mjekësor të Gazës, pasi tanke izraelite u mblodhën në prag të një tubimi të madh për të shënuar për vjetorin e parë të fillimit të protestave vdekjeprurse. Ndërmjetësit e gjithëtena dhe zyrtarë humanitar po punojnë për të shmangur gjakderdhje e mëtejshme përpara përkujtimit të së shtunës për protestat kufitare, marshimi madhikthimit, të cilët filluan në 30 mars të vitit kaluar. Rreth 200 palestinezë janë vrarë dhe mijëra të tjerë janë plagosur nga zjarri izraelit në protesta, thonë mjekët e Gazës, ndërsa demonstratat u shpërndan në një përplasje shpesh vdekjepruse mbas palestinezëve që hidhin gur dhe bomba benzinë dhe trupa izraelite në anën tjetër të gardit. Izraeli mbron përdorimin e saj të forcës vdekjepruse, duke thënë se trupat e saj po mbrojnë kufirin dhe izraelitët që jetojnë pranë tij. Me sigurinë që tashmë paraqitet dukshëm si një çështje në zgjedhje izraelitët që do të mbahen në 9 prill. Trajtimi i kryeministit Benjamin Netanyahu në Gaza do të jetë një çështje kyçe, pasi e kërkon një mandat të 5 në detyrë. Duke lënë pa zhvillimet nga reni dhe bota, vijmë sërish me informacione në vend. Shqiptarët po harojnë lekun dhe tashmë po kursejnë në euro. Kursimet e shqiptarëve në banka shënuar rritje për të tretin muaj radhësi në shkurt, por monedha preferuar e tyre për të lënë para manjan nuk është ajo vendase. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, stoku i depozitave në lek në fund të shkurtit ishte 1.005 trilion lek, rreth 8 miliardë euro, duke shënuar një rritje me 0.3% krahasim me muajin e mparshëm. Kjo rritje ka ardhur tërësisht nga valuta, teksa kursimet në lek kanë mbetur të pandryshueshme. Depozitat në monedë të huaj, por të raportuara në lek u rritën me 0.5% në bazë vjetore. Në të kundërt, depozitat nuk po kursejnë në lek. Depozitat në afat në lek kanë vijuar rënien e pandashme të nisur nga fundi i vitit 2011, kohë kur Banka e Shqipërisë filloi politikën e saj lehtësuese monetare që shërua me uljen e normave të interesit në lek në banka. Sot për kursimet 12 mujore interesi vjetor i përfitimit është më pak se 1%, si rreth pesha e kursimit me afat të individëve në lek ndaj total depozitave ka zbritur në 23.5% nga 40% janar 2013. Rënia e kursimit në lek dhe rritja e tyre në valutë ka bërë që bankat të furnizohen në valutë më shumë se sa me monedë vendase. Në fund të muajit shkurt, pesha e kursimit në valutë ndaj totalit arriti 54.1% duke shënuar nivel më të lartë të regjistruar ndonjëherë që pas viteve 90. Në muajin shkurt, dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se rritja e depozitave në valutë erdhi kryesisht nga kursimet e individëve. Në bazë vjetore shkurt 2019 shkurt 2018 depozitat në sistem janë rritur me 1% që kanë ardhur tërësisht në kursimet në valutë, plus 3.1%, ndërkohë që ato në lek ran me 1.5% për të njëjtën periudhë. Banka e Shqipërisë në mbledhjen e saj të fundit vendos të mbajtë pa ndryshuar normën bazë të interes në nivelin 1% që është niveli minimum historik, çka do të bëjë se bankat vijojnë të mbajnë interesa të ulta për kursimet në lek. Vijmë këto momente me parashikimin e motit. Grafika na prezanton parashikimin e motit për 3 ditët në vijim.
gjirokaster.online. Faqja e zërit ton të përbashkët. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokaster online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minut pas minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, foto lajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokaster.online. Ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkë. Me parashikimin e motit e kemi mbyllur dhe këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkëmirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.